Ju tha diçka interesante që në fillim, që nuk pati turp fare që ta kalonte paçanakun e vet, edhe kur gënyen, domethënë. Tamam, u gënye për një personazh pa çka se si mundet që ta ashu. Dhe po ashu është thënë edhe për të birin, qoftë në momentin kur Zoti Meta ja ka përplasur për ball, po dhe herë tjera, është treguar shumë cinik edhe me të birin. Sepse duket që Zoti Berisha karrierën e ka më të shenjtë se sa nuk besoj gjithçka tjetër. Kam frikse. Ai për kam frikse po sepse paktën, duke folur ballkanikshe për atë në këtë rast duhet të tërhiqej ta. Duhet të tërhiqej dhe besoj me ato pasuri që kanë mbledhur e kështu u mjaftonin që po në 2013-ën ai duhet të fillonte peshkimin normalisht të mësonte se si peshkohet. Se si të bëjë gjyoti me gjitha të neve nuk mund t'i futemi në prioritetet e tia, i ka thënë që e kam pasion politikën. Fakti është që nuk e shikoj aqë sa që thua ti që ka më te për pasion karrierën e vetë sa jetën e të birit, sepse po të të ishte shu do të kishe lënë drejtsin të vepron të kolla i fare. Në fakt, drejtsia u bëqorap që nga i moment. Më duket që i biri ka aqë fushi, në mos nga boj, sepse e shikoj edhe për deri sa thuet pak të mos e dëgjojmë që a i arim prap që të jetë në për investime. Po, në tendera, në investime. Në tendera, në qofë se i përsëri fiton. Në ndjeka ta. Në pra, në qofë se i fiton. Nuk e di sa dohet në gjëndje që të këmari trashgimin politike dhe të akaloj dhe të... Nuk e besoj. Po, nuk e duke se ka sof për atë punë, nuk ka karizm për atë punë. Është fatkeqësia gjithë fëmijëve të babalarve të fortë. Djali Ahmet Zogut, djemë të Enver Hoxhës, që që për edhe ky, më duket është në atë vargu. Djali, falë, në qovë se do më lejoj avokati, këtë më kam qënë të koha jo në momentin që Leka Zogu, në një akt gati grotesk, arriti që mobilizoj njerëzit në kulmin, kur ishin në kulmin e dëshpërimit. Po, për ishte dëshpërimi e ishte në bërë. Po, të regoj që e kishte prapa të stofin e njeriu që mund bënte diçka. Unë vete kam intervistuar 3 herë dhe jam çuditur në sensin e koncepteve arkaike që kishte për shtetin, po shumë të sakta në gjërat që donte të bënte. Pa çka se kam kuptuar që i nuk e kupton të mirë Shqipën. Kam idenë bërën që a i ra edhe në kurthin e Berishës në të moment. E fryu Berisha. Si që thuet në gjune e të forta. Unë frikë se a i nuk ishte fare në realitetin e Shqipërisë. Pikrish, Berisha e njohu, Berisha është njohu si natyrave njërzore, për ndryshë nuk mund të... A i nuk logariti do të atë që do bëhesh nga komisioni zgjedhor në atë kohë, që do jetë një mister shumë i madhë. Ne ishe, e kje këtë ndjene historicizmit, të këthej gjithmonë brava.